nga një konflikt i hapur në Bulgari, ndërmjet dy presidentave tashmë të zgjedhur, duan që ne të zgjedhim Shqipërin përsëri për të organizuar kampionatin europian për të rritur. Europiani peshngritjes për të rritur në maj 2022 në Tiranë do të pasojë zgjedhjet për presidentin e Federatës Botërore të Peshngritjes në prill, po në kryeqytet. Ndërkohë në vendin tonë në tetor 2022 do zhvillohet dhe europiani për moshat 20 deri në 23 vjeç. Ky vit e ka shëndëruar Shqipërinë në qendrën e peshngritjes europiane me krijuën e Federatës Elezi Gjoza, që beson te fitimi të tëra medaljeve kontinentale. Ne do zhvillojmë kampionatin europian për të rritur këtu dhe pesha kategoria 78 kg do flasin Shqip, a dite ku ne do pajisim dhe do kemi shumë medalje tjera europiane. Do kemi kampionat dhe në kampionat e Europës, po absolutisht dhe kemi shumë të njitë cilët do thonë fjallën e tyre në këtë kampionat. Si pas kreu të Komitetit Olimpik, kampionati europiani peshngritjes pas 3 muajve do tjetë një angazhim i gjithanshëm. Nuk është një angazhim vetëm i Federatës Peshngritjes apo dhe i Komitet Olimpik, po do tjetë një angazhim i qeverisë shqiptare dhe i gjithë sportin përgjithësi që në Shqipëri në muajin maj do të zhvillohet kampionati europian për të rritur. Pas rezultateve të larta sportive dhe kthimit në faktor në kontinent, për vitin 2023, peshngritja shqiptare synon edhe organizimin e kampionatit botror.